Jam jashtëzakonisht i rënditur sepse është gjetur një tekst në gjuhën shqipe në shekullin e 5 para erës son në një krahinë në Bullgari. Është kjo krahinë prej nga kanë shkuar shqiptarët e Bullgarisë në Ukrainë dhe banojnë dhe sot të kësaj dite atje. Ata kanë një fjalor prej 20% të gjuhës shqipe, por është gjuhë shqipe tek shqiptarët e Ukrainës në Karakurt të Ukrainës, që do thot ujku i zi në turqisht. Por vendi është i ukrainasve shqiptar, ata quajnë veten tanët, nga fjala tonë, i yni. Nuk thonë shqiptar, por tanët. Nuk thonë flasim shqip, por zallahit, do më thënë bëj zhurmë, bëj potere, nga fjala zall, që vjen nga ialos në gjuhën greke, do thotë zhurma e detit. Pra, këta shqiptar që kanë ardhur nga Bullgaria, kanë ardhur nga trojet e tyre të lashta. Teksti është i shekullit të parë dhe të 5 para erës son. Merrni frymëthellë sepse është shumë tronditëse. Teksti është i tillë: Euzie ndele me zenaj. Euzie është thirori. Eu do thot i mirë në ilirisht. E dim këtë nga tekstet tjera ilire. Zie është thirori i fjalës zia ose dhia në gjuhën greke, që është Zeusi në dialektin dorik. Në gjuhën mesape është Zifs, Zeusi. Në gjuhën hitite është Tiavat ose Zoti. Është origjina e fjalës ditë në gjuhën shqipe dhe në gjuhën kelte. Pra, kemi të bëjmë me një tekst në gjuhën shqipe të lashtë. Jam kaq emocionuar sa që nuk e merrni dot mend, sepse fjala mazi është gjetur në gjuhën mesape, në mesaplik të Vlorës, tekste mesape, shekulli 5 para erës son, dhe në jug të Italisë, në disa shpella, janë gjetur mbi shkrimet mesape. Kanë mbijetuar atje sepse askush nuk e dinte që këto ishin shkrime të shenjta, ku ata i luteshin Zeusit. Dhe Zeusi është perëndia e diellit, kur dielli hyn në mbretërinë e natës. Pra, Zeusi është perëndia e natës. Në gjuhën shqipe është origjina e fjalës zia, që do të thot pikërisht zia e vdekjes. Kështu është përdorur dhe në këtë tekst. Është varrosur një kalorës me simbolin e diellit, që është në fakt simboli i Zeusit. Dhe ky quhet dielli i pavdekshëm ose mezenai. Është në numër shumës, sepse përdorej pra si një shumës i singularizuar në ilirisht. Edhe fjala dele është e njëjtë në numër shqip, në numër njëjës dhe në numrin shumës. Mendimin e inteligjencës kompjuterike kam zbuluar që emri Diokleas është fama e Zeusit, emri i malit të zi. Mali i zi ishte vendi ku sakrifikohej pikërisht një dele dhe një mëz për diellin që ishte Zeusi. Pra fjala diell dhe zie në gjuhën thrakase kanë të njëjtën origjinë. Kjo është kaq e tmerrshme. Dielli do thot Zeusi. Ky është filmi më i frikshëm që kam bërë deri tani, sepse është ndryshe të bësh hamendje, por është krejt ndryshe ta gjesh fjalën mëz në gjuhën rumune, është minz.
Në gjuhën arumune është manzi. Në gjuhën mesape është menzanas. O Zot. Dhe në shumës është menzanai. Në gjuhën mesape. Zot. O diell. Sa lind dita, lind dielli, lind Zoti. Fjalët e gjuhës shqipe janë emra perëndish. Zia është perëndia e Zotit gjatë natës, kur hyn në botën tjetër, në botën e të vdekurve. Edhe në gjuhën hitite, Zeusi është perëndia e natës, Jupiteri. Jupiteri zëvendëson diellin gjatë natës si objekti më i ndritshëm në qiell. Sot. Dioklea, emri i malit të zi, do të thot fama e Zotit, Zot i pavdekshëm. Të njëjtat rituale fetare që bëheshin në Dioklea bëheshin pikërisht në këtë qytet Dyvanli, që është me origjinë nga turqishtja, por që është vendi ku është varrosur ky ilir i famshëm me simbolin e diellit dhe është varrosur bashkë me kalin e tij. Është skeleti i kalit dhe i këtij kalorësi të famshëm. Dhe shkrimi është në shqip. O Zot. Ja Zot. Nuk duhet bëjmë si Vjosa Osmani. Më falni. Më vjen keq për Vjosën që pa dashje i fshin hundët dhe pastaj fërkon flokët. Prandaj ne nuk do bëhemi si Vjosa. U sëmura sepse nuk qëndroja dot në shtëpi dhe dola në mes të natës në -8 gradë në zero, nuk merja dot frym, ishte ora 4 e mëngjesit, nuk arrita dot fle fare, sepse mbas bisedës që pata me ndjekësit e mi në TikTok drejt për drejt, 5 orë zgjati takimi, konkluduam që gjuha trake është gjuhë ilire për shkak të emrit Kandavja, që në gjuhën trake do të thot mbytës i qenit. Është origjina e fisit daoi ose të dakis të rumunëve, ku është fjala manzi, prandaj ka kaq shumë fjalë në rumanisht dhe në shqip. Kjo gjendet në gjuhën mesape. Pra kemi konkluduar që gjuha mesape dhe gjuha thrakase janë të dy dialekte të folura në Greqi, në Maqedoni, në Thraki dhe në Dalmaci. Populli i lir ka qenë populli më i madh i antikitetit dhe kjo është arsyeja që gjuha shqipe ka mbijetuar. Nuk e dinim pse. Populli mesap, nuk dua ta përdor fjalën ilire sepse sharje në greqisht do thotë syshtrembër, dhe populli thrakas janë një popull i vetëm dhe ky është populli më i madh i antikitetit. Merrni frymthell. Ta dëgjojmë edhe një herë këtë mbishkrim për një të vdekur. Eozie do thot Ozia e Zotit, Ozia e Zeusit në vdekje. Dele është thirrore. Ka kuptimin Zeus i pavdekshëm. Mezenai ka kuptimin mënz i pavdekshëm, mënz i ri. Dhe ky mbishkrim është vendosur në varrin e një kalorësi të famshëm, aristokrat ose mbret, me figurën e diellit të pajonëve dhe skeletin e kalit. Është për të qartë. E njëjta shprehje gjendet tek mesapët, Zeus Manzana, Zeusi
i Manzit, do të thonë kalit të ri, me kuptimin Zeus i pavdekshëm. Nga e diun këtë, në gjuhën babilonase, kështu quhej Marduku, viç i pavdekshëm. Kjo është dhe figura e viçit dhe të lopës në monedhat e Apollos. Pra, viç i ri dhe kal i ri, Manz, do thot Zeus i pavdekshëm. Zia në gjuhën shqipe është zia e vdekjes. Është Zoti në botën tjetër. Ka qenë emër Asnjanës, është bërë emër i gjinisë femërore në Shqip. Asnjansi është dukur në gjuhën shqipe. Kjo që ka ndodhur është e lemeritshme, sepse deri tani nuk kishin tekste në Shqip. Mendonim se mund të ishin emrat i lirë, emrat e gjuhës shqipe, nuk janë. Por ajo që ka rëndësi është kjo. Mesapët dhe Thrakasit, do të thënë ilirët e vërtet dhe jo elita greke, kanë folur dialekte helene. Merrin frymë thellë. Ky nuk është tekst helen. Grekët nuk e kuptojnë. As fjalën dele, as manzi. Por, edhe gjuha mesape është shkruar në një dialekt helen, por jo grek. Edhe gjuha thrakase është në një dialekt helen, por jo grek. Merrin frymë thellë. Gjyshrit tanë kanë përdorur gramatikën e gjuhës helene, sepse ishin një racë helene, por flisnin shqip. Gramatika e gjuhës shqipe është influencuar për fat keq nga gjuhët slave. Zot. Emri i malit të zi është emri i Zeusit. E kanë ruajtur shqiptarët dhe sot e kësaj dite. Është tek fjala Zia. Zia është perëndia e vdekjes. Zeusi që i merr të vdekurit për në botën tjetër. Dhe Euzie është thirrori në greqisht. O Zeus i mirë. O zi e mirë. Është eufemizëm, fjalë tabu. Edhe në gjuhën mesape, e sigurt. Zeusit i thon Zifs, në gjuhën thrake i thon Zis ose Zeos, Zot në shqip. Tiavat në gjuhën hitite. S-ja fundore shqipes i përgjigjet lokativit të gjuhës hitite. Jo përsëris, gjuha shqipe ka ruajtur lokativin e gjuhës hitite. Pra është s në greqisht, por është t në gjuhën hitite dhe shqipe. Pra gjuha shqipe është folur në Azinë e vogël, në të gjithë gadishullin ilirik. Dhe gjuha helene ka qenë një minoritet. Helenët kanë arritur të shfarosin popullsinë mesape. I kanë përzën ata për në Italinë e Jugut që në shekullin e 5 para erës sonë. Pastaj përzun arvanitasit në shekullin e 15 të erës sonë. Pastaj përzun çamët në vitin 1944. Do e bëjnë prap grekët, sepse grekët nuk e kuptojnë që ne kemi të njëjtën origjinë. Unë sot jam bindur që grekët janë njerëzit më ignorant në historinë e njerëzimit. Nuk e kanë kuptuar që shqiptarët janë vëllezërit e tyre. E them këtë me bindje të plot, sepse i kanë patur të gjitha dokumentat dhe s'kan arritur ta zbërthejnë një gjë kaq të thjeshtë që unë e bëj sot, jo unë, po këtë tekst do ta zbërthente një djalë në shkollën e mesme që ka mësuar shqip, ose në shkollën fillore. Ky tekst është shqip. Euzie dele Mezenai. O Zeus i mirë, Zeus i Zis, Zeus i vdekjes, dele
manzi. Dhe figura e kalit, figura e diellit, figura e deles, edhe teksti. Dele, manzi, Zeus i mirë. I njëjti emër është në origjinën e fisit i lirë Dioklea. Zioklea, mali i zi, mali i zisë së Zeusit, atje ku bëshin sakrificat, në majtë malit, për Zeusin, që Zeusi të shoqëronte të vdekurit për në botën tjetër. Pra ne kur kemi zi në shtëpi, ne përmendim emrin e Zeusit. Për më shumë se 8.000 vjet e kemi thënë këtë emër dhe e themi akoma. Sa herë dikush shkëputet nga kjo botë. Është hera e parë që gjendet një tekst shqip i pastër. Të kërkojmë, mos i ndërpresim kërkimet arkeologjike. Po duhet të kërkojmë në Bullgari, jo në Shqipëri. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor.